Përpjekja e mazhorancës për të zhvilluar fizikisht mbledhjen e komisionit për çështjet europiane dështoi dhe këtë herë. Opozita bllokoi punimet e komisionit, ku po raportonte kryenegociatorja Malinda Dhuka. Mbledhja nisi me vonesë dhe pavarësisht ndihmës që deputeti grupimit Basha Kreshnik Çollaku dha socialistëve, duke plotësuar kuorumin për mbledhjen. Deputetët e opozitës nuk lejuan zhvillimin e mbledhjes, duke ngritur sërish çështjen e komisioneve hetimore, të cilat u janë mohuar nga mazhoranca. Zoti Bylykbashi nuk parashikoi asnjë kërkesë tuaj. Në këtë komision nuk është objekt shqyrtimi kjo kërkesë dhe se bëjmë dot ne këtë gjë. Po jo më fare se shpërfres. Ne po trajtojmë çështjen më të rëndësishme që ka të bëjë me buxhetin. Kështu që lutem shumë. Deputetët e Partisë Demokratike protestuan sërish për kthimin e të drejtave të tyre kushtetuese, ndërsa kryetarja e Komisionit për çështjet europiane Tilda Gjonaj u detyrua ta ndërpres mbledhjen dhe ta zhvendos online. Stop, stop.